Analisti mentor Kikia thot se Amerikanët nuk doja falin letë Shqipëris çështjen e arrestimit të ish drejtorit FBI-s për fshirjen e dy shtetasve shqiptare dhe takimet e Charles McGonigal me kryeministrin Rama. Jam shumë skeptik, mendoj se histori të tilla zor se dalin në krye në aspektin juridik. Rama ndodhet sot në momentin më të vështirë pasi ai e di shumë mirë se çka ka bërë si dhe Amerikanët, ndaj po zgjedh të rri në heshtje duke bërë sikur nuk ka ekzistuar. Nuk mendoj se Amerikanët do e falin letë këtë ngjarje. Nga ana tjetër mendoj se nuk është ky momenti që mund ta përplasë Ramën, se nëse po i bie ngri flamurin e bardh ndaj Berishës, mendoj se do mbështetet Rama edhe pse më dhëmbët e shtrënguar u shpreh ai. Ndërkohë, një ditë më parë deputeti Gazmend Bardhi depozitoi në SPAK një kallëzim për nisjet hetimeve ndaj kryeministrit Rama për ato që ai cilësoi si lidhje me ish-zyrtarin e lartë FBI-s Charles McGonigal, duke thënë se ky i fundit është korruptuar nga Rama për të sejuar lobimin e Partisë Demokratike me parat ruse. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.